Një denoncimi pa zakont ka ndodhur në durës, ku një gjeshtë të djetë vjeqarë me inicialet i jëshë është denoncuar nga menagjerja e një supermarketi për vjedhjen e një pako djath ka valdele me pesh 0.228 gram. Ky produkt kushton të 250 lek të reja, por pavarsisht kësaj shume që sharake, menagjerja nuk ka nguruar, por e ka denoncuar rastin në policinë e durësit. Denoncimi është marrë nga policia e durësit në datën 5 shkur 2021 dhe si pas materialit hetimor, Personi që ka denoncuar është menagjerja me inicialet M.A. Ajo ka deklaruar në denoncim se kanë vënëreve primet e dyshimta të 60 vjeqarit pasi e kam bajtur në mbikqyrje, a i ka kaluar në kas vetëm një letër higjenike ndërsa dërsa jo, duke qenë se në kas kishtë njërës të tjerë, unë i kam thënë që të vinte të këzyra dhe flistin veç me të, kur i kam thënë kështuaj e kanë zirë djathi nga gjepi dhe e ka hedhur në tokë, aty ne kemi kërkuar që të bëj pagesën për produktin që kishtë e marë, por a i nuk ka pranuar dhe në këtë kushte, a i më ka thënë se nuk kam qëfar të flasë me ty, ka treguar menageria. Lidur me këtë qështje, policia e dursit ka marrë në pyetje dhe 60 vjeqarin jëshë, i cili ka treguar një version tjetër të njarjes, a i ka thënë se kishte futur gabimish djathi në gjep, duke menduar se kishte futur portofolin. 60 vjeqari ka thënë se kishte kërkuar falje dhe kishte shprehur ga dishmërin të paguan të vlerën, por menageria kishte e thirur policin e cila e kishte shoqëruar. 60 vjeqari e ka cilësuar të papranueshëm një veprim të tilë, duke thënë se është një rinderëshëm dhe nuk i bje kujt në qafë.